Po doj me i tregu Francës që e kemë vend mik, se kjo nuk është drejtësi. Se nuk është drejtësi me majtë Ramush Haradinajn me akuzat lëshume nga Serbia. Nuk është drejtësi me pranu. Ramushi! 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 Se nuk është drejtësi me mbajtë një njëri që ka mu gurën themet lirisën. Që është mu kjo Serbi që ka vra fmi, që ka dieg shpia, ka vra pleq e plaka, që e ka poshtnu një popull ton, që e ka përzon një popull ton. Nuk kem shku na në Serbi, nuk ka shku Ramush Haradinaj në Serbi me bo krime. Kur jën bo krimet në Kosovë, këtu kanë qenë policia dhe ushtria serbe, ata kanë bo krime. Jo ushtarë ton. Я буши!